Mbrëmja e 6 janari do të mbetet gjatë në kujtesën e gjithë gjirokastritëve. Një skenari frikshëm i cilësuar nga vetë qytetarët si apokaliptik u shpalos brenda pak minutash teksa reshjet e dendura të shiut të shoqëruara me breshë shndruan qytetin në një lum të furishëm. Proi Ficos doli nga shtrati duke lëshuar me forcë ujëra të rrëmbyeshëm që pushtuan në rrugët dhe lagjet përreth. Valët e fuqishme morën përpara gjithçka që gjetën në rrugë, automjete të parkuara, kosha mbeturinash, inerte dhe materiale ndërtimi, ndërsa uji depërtoi me shpejtësi në banesa dhe biznese, duke shkaktuar dëme të mëdha materiale. Lagjet Varosh dhe 18 shtatori ishin ndër më të goditurat. Në zonën muzeale automjetet u zhvendosën dhunshëm nga rrjedha e projit, ndërsa pamjet e frikshme të ujit që përplasen pas ndërtesave historike krijuan një panoramë dramatike. Në lagjen e poshtme 18 shtatori përmbytjet ishin të rënda. Bizneset të tëra u mbuluan nga uji dhe balta, banesa u përmbytën ndërsa qarkullimi në bulevard u paralizua plotësisht. Banorët përjetuan momente paniku teksa uji rritej nga minuta në minutë pa lënë kohë për reagim. Dritat u fikën në disa zona ndërsa zhurma e ujit dhe objekteve që përplaseshin mes tyre thyen heshtjen e natës. Menjëherë pas përkeqësimit të situatës, strukturat e emergjencës dhe shërbimet e bashkisë zbritën në terren. Gjatë gjithë natës, punonësit punuan në rreshje për të pastruar rrugët e të mbushura me inerte, balë dhe mbetje urbane duke tentuar të rikthejnë normalitetin. Në terren, në orët e vona të natës ishin të pranishëm edhe kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi dhe prefekti i Qarkut Albana Hasanaj, të cilët ndoqën nga afër situatën kritike dhe punuan për pastrimin e rrugëve të përmbytura. Fatmirësisht, pavarësisht skenarit të rënd, nuk raportohen persona të lënduar. Megjithatë, dëmet materiale janë të konsiderueshme dhe po vlerësohen nga autoritetet, ndërsa strukturat vendore mbeten në gëditshmëri, pasi rreziku nga rreshjet dhe përmbytjet nuk ka kaluar ende.